Τον Άλτ. Τσαρκουλόιν, θα σε θέμε. Λάι με πορτάλες. Καπάς δε τίσα φώτο. Γιάρ Σιπρίς. Με νίκ νεκτάρ τε νιόρ Σιπτάρ. Ουάους διόγγε! Τι ουτάλι εμορά. Si shëndron e vërteta mes gjithë tyre zërave. Shikosh, ose këtyre gjërave që ne shohim. Sepse njerëzit vdesin të marrin diçka të vogël, ta bëjnë normalisht, ta bëjnë të madhe. Në cikël jetë. Por jo realisht, jo domosdoshmërisht një foto që ke me dikë do të thotë që je patjetër në një lidhje me atë person. Okej. Okay. Kështu që unë single jam. Yes, nuk e di pse më fusin. Okej. Okay. Okay. Do sa po bëni këngë bashkëpunim apo jo? Okej, nëse jeni për motive pune. Nëse, mirë orta, ke vizituar në njerë Butrintin kur ke qenë në Sarand? Êshtë super destinacion. Saranda më përqenë shumë si qytet, por fatkejtësisht nuk kam qenë ndo njëherë. Butrint është pikturistike, është fantastike. S'ke qenë ndo njëherë? Fatkejtësisht i, ja. S'ke qenë asnjëherë në Butrint? I. Ai, poshtër. Imagino po. Imagino ta dëgjosh edhe këngën e mua Butrinti më pëlqen shumë. E keni lidhur shumë bukur. Po, po artist është super artist. Hey, përshëndetje, nga unë Romeo Vesaj. Për më shumë video nga Më Lër të Flas, mjafton të klikoni këtë linku këtu dhe mos harroni që të bëni subscribe në kanalin e YouTube të Top Channel.